shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, jemi bashkë si çdo ditë për të njohur me më të rejat e motit sot në vend e Europë. Sipas Meteo, pjesa më e madhe e kontinentit evropian është të përfshirë nga një mot i qëndrueshëm, kthjellime si dhe temperaturat e larta, konkretisht me diell ka patur Europa jugore si dhe Europa lindore. Por ndryshe ka qenë situata në Europën veriore si dhe në Europën qendrore, ku ka patur vrenësira të shumta, të cilat kanë sjellë rreshje shiu. Tani po njohim situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas Meteo, diell si dhe temperaturat e larta kanë karakterizuar kushtet e motit në vendin tonë pothuajse gjatë gjithë ditës. Më pas pjesa e dytë e ditës sjell kalime vranësirash kryesisht në skajin verior si dhe juglindor. Për sa i përket temperaturave të ajrit, kanë vijuar në rritje me të paktën 2 gradë Celsius në mëngjes, edhe në mesditë duke regjistruar vlerë minimale 18 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesditë 42 gradë Celsius. Era ka fryrë mesatare me një shpejtësi 45 km/h në drejtimin kryesisht veri perëndimor, dhe kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut edhe Jonit të krijohet dallgëzimi 4 ball. Ndjekim tani tabelat me temperaturat minimale dhe maksimale për sot në qytetet kryesore të vendit të rënd Europës. Moti për ditën e nesërme sipas Meteo, me kthjellime si dhe kalime vranësirash do të paraqiten në rajoni i Mesdheut si dhe Europa juglindore. Po ashtu me të njëjtat kushte atmosferike do të zotërohet edhe Europa lindore. Por Europa veriore si dhe Europa qendrore do të vijojnë me vranësira si dhe shtrëngata shiu. Tani po njohim situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Sipas Meteo, Shqipëria do të paraqitet sërish në ndikimin e masave ajrore nga veriu i Afrikës, duke sjellë kështu kthjellime si dhe temperaturat të larta në Republikën e Shqipërisë, por mesdita sjell kalime vranësirash në zonat përgjatë kufirit lindor, duke lënë zonat bregdetare si dhe zonat e ulta me kthjellime. Për sa i përket temperaturave të ajrit, do të mbeten të pandryshueshme në mëngjes, por ulje të lehtë të sjell mesdita, duke regjistruar vlerë minimale 18 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesditë 41 gradë Celsius. Era ndërkohë do vijojë të frymë mesatare me një shpejtësi 40 deri në 45 km/h në drejtimin kryesisht veri perëndimor, dhe kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut edhe Jonit të krijohet dallgëzimi 4 ball. Ndjekim tani tabelat me temperaturat minimale dhe maksimale për nesër në qytetet kryesore të vendit të rënd Europës. Pra ishte moti për sot dhe nesër në vendin tonë në rajon dhe Europë. I falenderoj për vëmendjen, kalofshi bukur.